Na përcjellin disa informacione të fundit që kanë dalë detaje të reja lidhur me këtë vrasje pra të së dielës. Dhe janë gjithmonë mediat greke të cilat shkruajnë se sipas raporteve mjeko-ligjore në trupin e 41 vjeçarit shqiptar Kreshnik Çerçizaj janë gjetur 5 plumba. Dhe duket se ka qenë ai në shënjestër të këtij atentati. Fakti që pjesa më e madhe e plumbave janë pra drejtuar. Qëlluar, drejtuar ndaj tij, ndërsa personi tjetër që ka qenë me të mundet të ketë qenë thjesht të ketë rënë viktimë këtij atentati, le të themi. Por jo se ka qenë në shënjestra. Policia gjeti 9 fishek. Ja një sekondë. Po shpëtim. Policia gjeti 9 fishek dhe 5 plumbe kishte marrë në trup 41 vjeçari. Pra, sipas policisë, shënjestra ka qenë 41 vjeçari. Kreshnik Çerçizaj. Kreshniku, brava. Dhe unë mendoj gjatë largimit që ai person që pa në video që qëlloi duke ikur, mendoj për mendimin tim që plumbet do ketë zënë të dytin. Pra Armando Organja mund të ketë vdekur për shkak të faktit që ishte në vendin e gabuar, në momentin e gabuar dhe me personin mbase në këtë rast. Lidhur me imazhin. Ju e dini që jemi të fundit në krime në Greqi. Jemi të fundit? Kur thua jemi në shqiptarët. Në shqiptarë, për në shqiptarë. Po? Në krahasim, se këtu, jo kam thënë dhe njërë tjetër, kur Greqia bën një raport, hidhë me krimet qëto vit, merë 10 komunitetet më të mëdhaja. Okej, dhe e keni këtë renditje? Shikosh për timis. Unë të ashtë sot nuk kam këtë renditje, sot për sot se kam. Por që ne jemi në vëndin e fundit. Unë flasë para 3-4 vjetës, më kuptosh për timi? Hajë sa mundin e të zbulem, se s'tjetë njëri këto. Qartë, qartë. Sepse më të njëri. Më të njëri. Ne kemi 4% të popullsis në Greqi dhe kemi 50% në burgjet e Greqis. Pra ka që krimin e lemi në? Me që jemi të këburgjet. Po përsa i përket faktit që ka dyshime që vrasjat, pra e Kreshnik Çerçizaj të ketë qërë një urdër nga burgu? Nga Domokoja, që mbret kërë përtali, nga Domokoja, nga burgë Domokos, është një burgë se kërësilar, ku aty mbajnë kriminerë të përthejtë, në këpëtë shkëtimi, kjo nuk është faktuar akoma, po si të shkruan, përtali e dolje 5, që më fola me këtë drejtusin e këtë përtali. Ta shisa e vërtet e kjo, në nuk e din. Pra ka dyshime që kë urdër është dhënë nga burgu, po specifikisht se nga cilët të burgosur, jo. Nëse bëhet fjalë për shqiptarë, nëse bëhet fjalë, jo. A ishë burgi sigurisë të lartë, ku mbaje kriminalet të fortë, në kupton? Pa dyshim që edhe aty ka shqiptarë me sigurit. Po mos arroni se shqiptarë të vetiko kanë grekët, nuk janë vetëm shqiptarë, shqiptarë është thjesht një zbatus urdëri.